Kalimi i shtetasve shqiptar drejt vendeve të Bashkimit Evropian do të jetë më i lehtë si procedurë pas muajit nëntor. Në doganë nuk do të ketë më vulosje fizike të pasaportës për çdo hyrje apo dalje nga një vend evropian. Shefi i sektorit politik në zyrën e Bashkimit Evropian në Tiranë, Alexis Hupin, thotë se së bashku me shqiptarët do të përfitojnë edhe 60 vende të tjera nga nisja e funksionit të një sistemi të ri. Shtetasit shqiptar, përpara se të udhëtojnë, do të aplikojnë në sistemin ETIAS për të marrë një kod i cili do të shërbejë për 3 vite dhe mund të lëvizin në çdo vend të Bashkimit Evropian. Kushti i vetëm është që pasaporta duhet të jetë e vlefshme brenda këtyre 3 viteve. Hupin thotë se ky vendim i Bashkimit Evropian u mor për të siguruar që njerëzit që dëshirojnë të udhëtojnë në Bashkimin Evropian të mos kenë probleme në kufi. Mendohet se digitalizimi i kalimit në dogana do të shmangë korrupsionin, si edhe do të bëjë të mundur filtrimin e personave që hyjnë dhe dalin nga vendi. Do të preken 60 vende që kualifikohen për regjimin pa viza, që do të thotë 1.4 miliard njerëz do të preken nga sistemi dhe në këtë kuptim nuk ka diskriminim, nuk ka dallim për Shqipërinë. Aplikoni një herë për të marrë autorizimin për hyrje dhe ai është i vlefshëm për 3 vite. Nëse ndëroni pasaportën, do të duhet të aplikoni sërish. Do të ketë një kosto shumë të vogël për këtë, por sërish është i vlefshëm për 3 vjet. Kështu që nuk do të ndikojë në lirinë tuaj të lëvizjes, tha përfaqësuesi i Bashkimit Evropian në një intervistë për TV Klan.